Përshëndetje, mirëmëngjes gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisioni Shtypi ditës dhe ju. Së pari do të njohim me titull kryesor të gazetave për sot, jemi ditë ende data 12 dhjetor viti 2019 dhe në pas do të kemi mundësi që nisim komunikimin së bashku sa i përket temës së ditës. E nisim me gazetën Panorama edhe për ditën e sotme, do të shohim së pari ky artikullin dhe në pas edhe zhvillimet e tjera që janë të pasqyruara po në faqen e parë. Kush përfiton apartamentet, kthehet amnistia si në vitin 2017. Kuvendi ndryshon skemën e rivlerësimit të apartamenteve, sa ulet tatimi me vendimin e ri dhe tabela me çmimet e shtëpive në 32 zonat e Tiranës dhe në të gjithë vendin. Keni mundësi të lexoni në faqen 17 pra në brendësitë gazetës Panorama ky artikulli në numrin e ditës së sotme. Rama dekoron ambasadorët për ndihmat, Basha tregon pse heshti Partia Demokratike pas tërmetit. Tani është koha e denoncimeve. Kryeministri pritje me diplomatët, mesazhi kreut Partisë Demokratike me deputetët e gjeni në faqet 10 dhe 11. Kalojmë në të tjera zhvillime. Të përndjekurit debat për partizanët në bulevard, zhiti letër Agron Tufës, mua më sulmoi presidenti. Zbardhet përplasja në ekspozitën për krimet e komunizmit, si reagoi Veliaj dhe Manja nga akuzat, zhiti i shkruan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës mikut në azil. E lexoni në faqet 18-19, në këtë foto është një moment gjatë ekspozitës për të zhdukurit nga diktatura dhe majtas Vjesar Zhiti e Agron Tufa. Ministri i Jashtëm italian ulni tensionet dhe vendosni dialogun. Vizita në Tiranë, në foto është presidenti Meta dhe ministri i Jashtëm italian Luigi Di Maio. Intervista non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bushati jo më në politik. Mbethemi tek Panorama, shohim tjera zhvillime. Kreu i KD-s para kreu Këshillit të Emërimeve në drejtësi, Dvorani për 3 orë pyetet në prokurori për plasja me presidentin për emërimet. Në këtë foto për është kreu i KD-s Ardian Dvorani. Dje vendimi skeme re për statusin e dëshmorit, 7.000 lekë në muaj për familjarët, e lexoni në faqen 16, kryesisht apo mbi gjitha ata që janë të interesuar. Në brendësi në faqet 20-21 do të marrim opinionet dhe komentet e ditës së sotme në gazetën Panorama, shkrimet që vijnë pasqyruara në numrin e kësaj të enteje. Jemi së pari me ato se çfarë shkruan Fatos Lubonja, e kemi në ekran. Edi Rama, hipokriti që bën nusen në dasm dhe arkivolin në mort. Shohim një pasazh nga ky shkrim, ky qëndrim i Fatos Lubonjës. Në këto ditë të jashtëzakonshme, ku kriza morale është më e madhe se fatkeqësia materiale, ku kërkohet dashuri e vërtet dhe jo shtirje aktoriale, çështja shtrohet: a mund t'i besohet pastrimi ynë nga mëkatet, pendimi ynë, krijimi i solidaritetit, një hipokriti si Edi Rama që këtej shet humanizmin dhe tolerancën e shqiptarëve dhe më anë tjetër për të fyer shqiptarët që kërkojnë përgjegjësitë përdor edhe qend që lehin. Hiqe mora atë analist, i tha një banori për qenin që po lehte jashtë derës. Plot e lexoni komplet në faqen 21 pra shkrimin nga Fatos Lubonja. Ne do të zhvendosemi edhe në 2 opinione të tjera, janë të pasqyruara në faqen 20. E kemi në ekran atë se çfarë shkruan Fitim Zekthi. Kryeministri nuk mund ta lërë veten në dorën e medias. Kryeministri e quajti oficerin Nuhu Horr, pse ose e quajti oficerin Zagani njeri të krimit. Kryeministri i ka quajtur ball për ball disa deputet, debil, idiot e të tjerë. Kaq mjafton. Ai tha një qeni që lehte 2 ditë më parë në Shijak, analist. Kështu që nuk kemi nevojë për një paketë antishpifje, nuk kemi nevojë të mbrojmë qeverinë nga mediat apo nga shpifja, por të mbrojmë publikun, njerëzit nga mediat dhe nga qeveria, shkruan pra ndër të tjera
fitim Zekthi. Dhe një tjetër opinion nga Zef Preçi, në ndihmë të debatit mbi ligjin kundër shpifjes. Plotë e lexoni në faqet 20-21, pra opinionet dhe komentet e ditës sotme. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama, çdo material i pasqyruar në këtë të përditshme. Ne do të vijojmë me gazetën Mapo në këtë momente. Do të shohim kryeartikullin që ka të bëjë pra me situatën pas tërmetit. Rindërtimi tërmeti la 14.000 banor pa shtëpi, diskutimi pallate apo vileta. Ende pa përfunduar i gjithë inspektimi në vend, deri më tani rezultojnë mbi 14.000 banor të pastre, shtohen edhe kostot në shuma të mëdha, por deri më tani janë siguruar vetëm 22 miliard lek nga buxheti i shtetit dhe donacionet vendose dhe tuaja. Hidhet në qarkullim ideja e ndërtimit të viletave për strukture hekuri, pak beton, gips dhe dru, që u mbjetojnë tërmeteve deri në 9 ball, por kanë jetëgjatësinë më të vogël. E lexoni në faqen 3, pra zhvillime dhe gjithë situata pas tërmetit e pasqyruar në gazetën Mapo. Histori nga Preç Zogaj, Dhjetor 1990, ditët e mëdha të lëvizjes studentore. Është rubrika dosier në faqet 12 dhe 13. Paketa anti-shpifje të gjithë kundër kuvendit drejt votimit të ligjeve për median online. Gazetar, përfaqësues të shoqërisë civile dhe institucionet ndërkombëtare bashkuan zërin kundër drafteve të qeverisë për median online. Në kundërshtim me sugjerimet, Komisioni i Ligjeve paralajmëroi votimin nen për nen, e lexoni në faqen 2. Kriminalët në bulevard, Erion Velia i pritet me protesta nga ish përndjekurit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe deputeti socialist Ulsi Manja u përballën me protestat forta në ekspozitën që u dedikohej të zhdukurve me forcë gjatë diktaturës komuniste. Çfarë ka ndodhur e lexoni në faqen 2. Ne do të shohim të tjera zhvillime, pasojat e tërmetit, Lulzim Basha, qeveria të anulloi 150 milion euro për oligarkët. 150 milion dollar që sot janë më të nevojshme se kur për mira familje në nevojë, për mira familje pa bukë, stre në dëshpërim, pa ilaçe, me fëmijë të vegjël, me të moshuar të smur, e lexoni në faqen 4, pra atë se çfarë ka deklaruar kreu i Partisë Demokratike. Një suplementin Mapo Sport, kryen ndeshja, derbi kryeqytetit në Air Albania, sa do kushtojnë biletat. Trajneri reafirmos kontratën, cili është objektivi vendosur nga Federata Shqiptare e Futbollit. Interi, Landomir Champions, Capello fajson Lukakun. Ne do të shohim të tjera zhvillime. Vlerësimi medalje të arta për gjithë trupat që ndihmuan pas tërmetit. Gjatë takimit të dieshëm me ambasadorët e huaj në Shqipëri, kryeministri Edi Rama dekoroi me medalje e artë ekipet e kërkim shpëtimit që ndihmuan pas tërmetit e 26 nëntorit. Kemi komentet e ditës nga Agustin Paloka, i keni mos i lexoni, Pisa pasqyri jo vetëm mësuesve, por edhe prindërve. Ursula von der Leyen, marrëveshja e gjelbër europiane, është një koment, një qëndrim i presidentes së re të Komisionit Evropian. Opinion nga Mapo Pikal, pra një qëndrim redaksional, ç'a bëhet dhe ky vit i 6 i Ramës në opozit. Tani që kaluan 2 javë nga tërmeti katastrofik i 26 nëntorit, dukshëm kanë rënë shtresat e propagandës dhe lavdia ditët para të atij që prin në Gërmadha është zbehur. Kryeministri diti ta kthej në favor situatën në orët pas tërmetit me reagimin fillestar, mesazhet që dha dhe thirrjet edhe ndaj kundërshtarëve politik, po ja ku po kthjellohemi për ditë më shumë pas asaj tronditje dhe tërmeti është aty. Për masat me të vërtet dramatike, e dimri që ka gjetur mbi 14.000 të paçati ngjan se do të jetë i ashpër, pak qeveri mund të jenë gati të përballojnë situata të këtilla. Por e pangjashmja është edhe kjo që po ndodh, teksa e gjitha duket se shërben si skenë e madhe për kuturisjen e përditshme të kryeministrit, i cili tashmë ka hedhur në treg edhe batuta dhe hoka si ato të fushatave elektorale, sikur nuk ka ndodhur ndonjë hata e madhe. Të plot para lexoni në faqen 7 këtë qëndrim redaksional të gazetës Mapo. Përfunduam edhe me këtë të përditshme, ishtin gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e kësaj të enjte, ne do të zhvendosemi nga gazeta Mapo, do të gjejmë gazetën Tema.
Edhe në fotën kryesore të gazetës Tema është kryeministri në një moment gjatë inspektimit të banesave të dëmtuara. Alarmi KLSH-s, pra alarmi i kontrollit të lartë të shtetit në Korrik, s'ka laborator të certifikuar, instituti dështoi. Sa siguri ka ndërtimet në Shqipëri, e lexoni në faqet 6 dhe 7 pra kryeartikullin e gazetës Tema. Vetimin në polici, Tonin Voca i pyetet për foton me vrasësin e komisarit Artan Lamaj dhe kallëzimin nga Rama, e gjeni në faqet 4 dhe 5. Ata që duan të vënë përballë Ramës, Elvis Naçin dhe pse ai nuk mund të rrëzohet nga një imam, e lexoni në brendësi. Nga poezia që i dhuroi 24 vjet burg te gruaja që braktisi dhe çmimet me të dënuarit, histori e panjohur e Panotaçit, rubrika dosier në faqet 10 dhe 11. Gjermania mund të gjykojë Edmond Cajën për krime kundër njerëzimit, e lexoni në faqen 6. Rubrika e përditshme Antena brenda familjes, Jari i propozon Lulit të dhurojë çadrën e lirisë pas tërmetit. Pagat ligjvënësit në Shqipëri paguajnë 88.8% më shumë se sa mesatarja kombëtare, mund të lexoni në faqen 11. Do të shohim pak në faqet 8 dhe 9, si çdo ditë, opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Jemi me ato se çfarë shkruan Artura Jazi në këto momente së pari, ja kemi me njëherë në ekran. Përse gjyqi ndaj Saljanit e Babales nuk është politik. Nuk mund të fitosh pikë dhe kredo elektorale kur mbron një falsifikator. Nuk mund të fitosh terren politik kur mbron një mashtrues dhe nuk mund të quhesh lider kur akuzon organet e drejtësisë. Nga mentor Kikia keni mund të lexoni, këta që u varin salçiçet në qafë të varfërve për të bërë fotografi. Kujdesen të fiksohet çdo rraqe e shtëpisë, çdo këmbë zbathur, çdo bluzë shyer, çdo pjatë dhe tenxhere e palar dhe zbrazur. Përse? Cili është qëllimi? Shkruan pra ndër të tjera mentor Kikia. Në faqen 8 gjejmë një opinion nga Shpëtim Nazarko, e kemi në këtë moment në ekran. Doktor pa ditur e pa dashur hodhëm në erë Shqipërinë. Shpëtim Nazarko shkruan, te ne nuk do të vinë Sovjet dhe komunizmi kur, do të vi spaku që është thuajse e njëjta gjë, por vetëm për ata që kanë vjedhur. Ndërkaq një gjë është e sigurt, dhe këtë jo vetëm doktori, po dhe e gjithë kasta e vjetër 30 vjeçare, alla Brezhnev duhet ta di të vërtetën e thjesht, shkruan ndër tjera Shpëtim Nazarko, një opinion ky që vjen në faqen 8, por po ashtu edhe në faqen 9. Editoriali i ditës, pra qëndrimi redaksional nga Mirobaze, videomania dhe mitomania e Ilir Metës. Mirobaze shkruan fiksimi i tij se videoja të shpëton kur je në hall, duket se i ka mbetur nga fuqia e videos kundër tij në vitin 2011. Ajo pati vërtet shumë fuqi, se ishte e vërtet. Lëm pas edhe gazetën Tema, gjitha zhvillimet në numrin e kësaj të enteje edhe në këtë të përditshme, ne do të kalojmë në gazetën Dita. Do të jemi të fokusuar edhe në këtë të përditshme. Jemi në ekran në kryeartikullin, mësoni mos harroni. Shohim detajet të tjera. Ekskluzive Dita, pjesa e dytë e intervistës me profesor Pavlidhis, ku mund të rindërtohet pa rrezik në Durrës. A duhet ndërtuar në Golem dhe Plepa? A rrezikohet Tirana? Sa do të zgjasin pas goditjet? Çfarë sugjeron sismologu gjeolog që ka marrë pjesë në hartimin e gjithë dokumenteve më të rëndësishëm sismik për Shqipërinë që prej vitit 1989 në vijim? Çfarë është katalogu sismik dhe si mund të gatitet ai për çdo qytet të Shqipërisë? Çfarë thot për situatën me tërmetet në vijim profesori që studion prej 40 vitesh historikun e tërmeteve në Greqi, Turqi, Shqipëri dhe vendet më sismike të botës? Intervista e plot video nga Universiteti i Selanikut mund të ndiqet edhe në faqen online gazetës Dita, të plot në këtë të përditshme, në versionin print e lexoni në faqet 2 dhe 3, mësoni mos harroni pra nga profesori grek. Diplomaci Shaban Murati, tensioni i ri Turqi-Greqi dhe gjeopolitika e energjisë. Ekonomi, Irena Beqiraj, tërmeti dhe buxheti, 2 ide për ditë të këqija.
Vargjet nga Erbenduka, cili do t'jetë fati i Metës dhe i Dvoranit. Vargjet e poetit Erbenduka vinë si çdo ditë në faqen 6 në brëndësi. Lëm pas edhe gazetën Dita. Do të vjojmë në këto momente, do të ecim mëtej me gazetën Koha Jon. Ne kemi gazetën Koha Jon në ekran, mazhoranca ka hallin e pushtetit dhe jo tërmetit. Deputetët të cilët duhet ishin prambanorëve, apo do të hartonin nisma që rregullojnë problemet me ndërtimet dhe emergjencat, këto ditë vrasin mendjen se si të marrin hajdutshë kompetencat e të tjerëve dhe si të çimentojnë pushtetin e rilindjes. E gjithë propaganda është vënë në funksion të udhëheqësit të madh të partisë dhe të popullit dhe përdreq Edi Rama luan mjeshtërisht, aq më tepër që lidershipi opozitar po hesht edhe pas heshtjes së justifikuar të pastërmetit. E lexoni në faqen 3 kryartikullin pra dhe këtë lloj analizës se përket zhvillimit kryesor. Ditmir Bushati 2019 ishte vit i mbrapsht përfshi zgjedhjet e 30 qershorit. Në këtë foto është ministri i punëve të jashtme, ish ministri i punëve të jashtme Ditmir Bushati. Basha, kriza zgjidhet me zgjedhjet parakohshme, jo me fotot kreut të qeverisë dhe kreut të opozitës. Intervista Linda Golli, poezia nuk është art demokratik, është art aristokratik. Azili shkrimtarit Visar Zhiti, letër e Gron Tufës, po ngrihet diktaturë e re. Analizë nga Spartak Ngjela, mafia e ndërtimit në Durrës u zbulua, çfarë po pret prokuroria. Nisma ndaj qeverisë ylli Rakipi, projekt ligji për mediat është fashist. Reagimi për Dvoranin, Tedi Blushi nuk presim reflektim nga një dhunues i kushtetutës, se lexoni në faqen 16 në brëndësi dhe këtë reagim të zëdhënësit të presidentit. Përfunduam edhe gazetën Koha Jon, do të vijojmë, do të ecim mëtej me gazetën Telegraf. Jemi me gazetën Telegraf në këto momente. Bushati 2019 i mbrapsht për zyrtarët dhe zgjedhjet e 30 qershorit. Ish-ministri Ditmir Bushati flet për zërin e Amerikës. Zgjedhjet vendore pa opozitën ishin një keqe, mazhoranca ka peshën më të madhe në bashkëpunim. Në ligjin për median të përfshin rekomandimet e OSB-s është shqetësim që 3 zyrtarëve shqiptar u është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion. E lexoni në faqen 2 të plot pra çfarë ka thënë Ditmir Bushati. Kryediplomati italian Di Maio në Tiranë me krerët e politikës uluni në dialog, zgjidhni urgjentisht krizën se rrezikon integrimin. Edvin Kulluri, pas çdo vendimi politik kryetarit Partisë Demokratike Basha, kryeministri Rama ka marrë më shumë pushtet, e gjeni në faqen 4. Shtetarët me rroga sheiku, instat, deputetët dhe zyrtarët me paga 89% më të larta se rrogat e qytetarëve dhe 300% nga pensionet, e lexoni në faqen 8. Rubrika politika e ditës, Basha nuk bën pjesë e turpit të Ramës. Vasili, prokuroria të zbatoj ligjin, jo urdhrat. KLP shkrin krimet e rënda për Spakun. Sondazhi 43% të rinjve duan të emigrojnë. Flet profesor doktor Fatmir Shehu, historiku i naftës shqiptare, investimet para vitit 90 dhe si u shkatrua kjo pasuri. Dhënia me koncesion të huajve duke shitur interesin e qytetarëve është tradhti kombëtare, e lexoni në faqet 20-21. Në Shqipëri rrezikohet liria e shtypit. 2 projektligjet që cënojnë lirinë e shprehjes dhe të medias bien ndesh me Konventën Evropiane të drejtave të njerëzit. Reagimi 15 organizatave të gazetarëve, shoqërisë civile, OSB-s dhe ish drejtori të VOA-s Frank Shkreli, gazetari Raj 3, si më kërcënoi me jetë kryeministri shqiptar. Çdo detaj e lexoni në faqet 6 dhe 7. Kujtimet e Andon Qesarit, drama Cuca e Maleve dhe një bisedë parafyer me piromanin, ikona e kinematografisë Sander Prosi, interpretimi në skena për aktorin është një magji. Kemi 2 rubrikat e fundit, mozaik dhe aktualitet së pari. Berat Luzha, Dukati, fshati më i madh nga territori në Shqipëri. Anastas Gurma, dimri pas tërmetit dhe situata në fshatra. Agim Mjazaj, Hasan Tasin Pasha, generali me origjinë shqiptare, që Selanikun u dha grekëve, jo bullgarëve. Mjekësi,
Migrena më shumë se një dhimbje koke dhe jashtë këshillat parandaluese, kura për mushkrit dhe neurozën, e lexoni në faqen 22. Nga Sali Berisha keni mundësi lexoni opinionin me titull "Sot me qartë se kurrë domosdoshmëria përmbysjes së regjimit të kakistokracisë". Nga Elmaz Sherifi, bulizmi i parlamentit dhe RTV-ja të plot, e lexoni në faqen 3 opinionin, qëndrimin nga Elmaz Sherifi. Ne përfunduam edhe gazetën Telegraf, do të vjojmë Emisioni Shtypit për sot me të tjerat përditshme që kanë mbritur në redaksi. Pas gazetës Telegraf ne gjejmë gjithmonë gazetën Sot. Pronat miliona euroshe gati të fundosin korruptuarit. SBA dhe B, thirrje Olsian Çelës të nisë hetimet pasurore, kërkojnë reprezalje në radhët e politikës. Në foto pra është kryeprokurori i ri, Olsian Çela, me ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe të ngarkuarën me punë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shkëlqim Hajdari, Spaku do çojë pas sekurave ish kryeministra, ish ministre e deputet, do të hapen dosjet e 20 viteve të fundit, ja 2 mënyrat që do të ndiqen. Reforma në drejtësi, makt për presidentin, sulmon sërish Dvoranin dhe flet për kapje të sistemit, LSI presion dhe kërcënime prokurorisë. Thellojnë përplasjet, Dvorani dëshmon në prokurori dhe thumbon metën, deklaron se nuk merret me filmat e presidentit skenarist. Fatos Klosi dhe Kreshnik Spahiu, Jesi Berisha shfarosi PD-n, u nguli thikën pas shpinë të gjithë themeluesve nga Hajdari te baleta e Meksi. 29 vjetori i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, asnjë fjalë për kontributin e Sali Berishës, ish kryeministri, thirrje për përmbysje të qeverisë, e lexoni në faqen 6. Komente dhe analizat e ditës nga Gjon Neça, i mund të lexoni dita e zgjedhjeve, dita për shpagim. Nga Bardyl Bejko, shteti kapitalist nuk mund të jetë përjetësisht babagjyshi vitit të ri. Nga Bersi Bekteshi, protagonizmi arrogant i administratorëve të parave publike në media. Në faqet 16-17 janë komente dhe analizat e ditës së sotme. Shkrihen krimet e rënda, KLP-ja, pra Këshilli i Lartë i Prokurorisë, transferon sot 12 prokurorët që mbetën jashtë SPAK, ja fati Donika Prelës dhe Arta Markot. Partia Socialiste tira ndryshime ligjore, ja si do të izolojnë gjyqtarët dhe prokurorët që nuk kanë hyrë në vetting pezullim nga detyra për çdo denoncim. Thellojnë debatet për goditjen e mediave online, të gjitha rrezikojnë ligjet e qeverisë, shoqata dhe gazetarë bëhen bashkë në kuvend. Qeveria bën bilancin para prag të tërmetit, 13.000 qytetarë jashtë banesave, 64.000 objekte të inspektuara, me 16 janar gati fatura për dëmet. Miratohet nisma e Erben Ahmetajt, rivlerësim për 50.000 banesa informale, ulet në 2% tatimi, e gjeni në faqen 2. Kjo ishte edhe gazeta Sot, numri ditës së njëjtë për datën 12 dhjetor. Do të kalojmë në këtë moment në gazetën e parafundit, është gazeta Super Shëndeti, disa zhvillime dhe këshilla mjekësore që i marrim si çdo të njëjtë. E kemi këto në ekran edhe gazetën Super Shëndeti. Mbyll plagët diabetike, mjekimi plot për diabetik për të mos humbur gjymtyrët. Nga doktoresh Ersida Golemi, kujdes, janë rreth 25% e diabetikëve të predispozuar për ulçër, ulçrat dhe infeksionet e këmbëve janë shkaku kryesor i amputacioneve të gjymtyrëve të poshtme apo të ndryshe humbjes së gjymtyrëve, shenjat, shkaqet dhe trajtimi, e lexoni në faqen 9 në brendësi. Doktoresh Merita Sadiku, problemet me tiroidet po i lënë çiftet pa fëmijë si trajtohen. Metodat natyrale që shërojnë kapslëkun për 1 deri në 2 javë. Nga doktoresh Elona Hila, pasojat e kollës kronike, trajtimi që shmang ndërlikimet. Ecim më tej, edhe në gazetën Super Shëndeti, sëmundjet e kockave, ylli merja, terapia me vajin e sinapit, rastet kur shëron sëmundjet e kockave. Hemoroidet brenda dhe jashtë me vajin e kokosit, si të kuroni hemoroidet, fisurat dhe çarjet anale, në faqen 19. Lona sheu dëshmia me test intolerance u dobësova brenda muajit me iku barku i fryrë dhe dhjami.
Dakor, përfunduam edhe gazetën Super Shëndeti, këshillat mjekësore për këtë javë i gjeni pra në këtë gazetë, ishte numri datës 12 dhjetor. Ne do të kalojmë së fundmi tek Panorama Sport, do të marrim edhe zhvillimet sportive të ditës. Tirana do revansh në derbi e gbo mesazh ngos. Partizani Tirana nesër pra të premte në orën 19:00. Anglezi vazhdon me kapriço, tekniku largon nga stërvitja. Flet trajneri, dua ta mund Partizanin, bëjmë gjithçka për tifozët e lexoni në faqet 4 dhe 5. Reportazh, a gjeti Tirana trajner dhe ulërima Çinarit Lerda show të Partizani. Gazdemi ndihmojnë të prekurin nga tërmeti, ja çfarë pres nga derbi. Polemika për ndarjen e tribunave, klubi Bardhe Blu, policia nuk e merr përsipër. Belica, asnjë presion, do të festojmë në stadiumin e ri. Editorial nga Besnik Dizdari, Apolonia Kësë Elbasani 7-0, kujt duhet TV turp. E lexoni në faqet 12 dhe 13 pra editorialin nga Besnik Dizdari. Nga Artan Shytaj, kene mundësi lexoni, Durrësi përtej një fitoreje sportive, është opinioni që vjen në faqen 7. Panenka në Zhavor, Shkurtaj, Kuksi merr kreon. Sulmuesi ankohet për fushën e Selman Stërmasit, kura që keq është burim dëmtimesh, e lexoni në faqen 8. Skënderbeu Takaj, problemi u zgjidh, lojtarët e tepruan. Shohim edhe zhvillimin nga sporti ndërkombëtar. Juventus Ronaldo vë rekord gjermanët e acarojnë. Se përket Champions League-s, dje është mbyllur faza e grupeve dhe janë arritur këto rezultate. Klub Brugge Real Madrid 1-3, Paris Saint-Germain Galatasaray 5-0, Bayern Munich Tottenham 3-1, Olympiakos Crvena Zvezda 1-0, Dinamo Zagrebit Manchester City 1-4, Shakhtar Donetsk Atalanta 0-3, Atletico Madrid Lokomotiva e Moskës 2-0 dhe Leverkusen Juventus në shifrat 0-2. Grupi B, Bayern i leksion Mourinho's, Koman dëmtim horror. Historike, kalon Atalanta, gjim shiti në qiellin e 7, lexoni në faqen 14, Atalanta është kualifikuar për në 1/8 e Champions League-s. Ishte gjithçka edhe në gazetën Panorama Sport dhe ky ishte gjithë pasqyra e shtypit për ditën e sotme. Jemi në studium, është koha e momentit që të nisim komunikimin së bashku nëpërmjet telefonatave, komenteve në Facebook apo edhe votave që mund të jepni në sondazh. Tema e ditës është kjo, a është menaxhuar si duhet situata pas tërmetit të 26 nëntorit. Kjo është shumë e rëndësishme besoj për momentin, por edhe çfarë do të ndodhë më pas. Të marrim telefonatën e parë në studio, e theksoj, komentoni në Facebook dhe votoni në sondazh. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Presim për çastet, kemi komunikimin e parë edhe për ditën e sotme. Urdhëroni. Përshëndetje. Alo, përshëndetje nga Shkodra. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Më thuaj, të dëgjoj. T'ja fillojmë me mashtërimet e komunizmit, diktaturës e këta gjana dhe mashtërimet e demokracisë. Unë kam marrë pjesë qyshin në vizet e para të Partisë Demokratike. Mirë, zotri. Edhe se do hi brenda temet. Po, brenda temës, po pse nuk ju në asnjëherë gjithmonë brenda temës, që në fillim? Jo. Tani ne flasim si është menaxhuar situata pas tërmetit, ti thu kam qenë unë. Prandaj edhe para tërmetit edhe mas tërmetit, se do t'i vjelli të dyja bashkë shumë shpejt. Do t'i bësh dyja bashkë, okej, dakor. Mirë. Pra, është një diçka me kena thënë e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Po. Zoti Luli Basha thot aty, Luli Basha, që ne thot të mërojmë drejtën e fjalës dhe lirin e drejtës pronave. Po, për çfarë provun 7501 si Partia Demokratike, si Partia Socialiste në parlament, që aty deklaroshin do t'jepën e do bajnë, pra Evropa nuk e ka një ditë stil, pra na i kritikon Evropa, Strasburgu, Amerika, gjithkush për drejtët e pronave se çka janë të banë. Atëherë për me marrë, për me vazhdu për shumë nërtimet ose diçka, do të me pagu shumë lek ata firmat ose gjona për me marrë tenderin për me banë.
me ble tokat, me ble gjona, një tip masakret, që shihet se si janë bë pronat edhe se si janë bë ndërtimet e gjona, me kontrollu qyshin vërmoshe dhe në konisfol, se dalin shumë të pabesueshme për tërmetin. Edhe ka mundësi që ai 6.4 ose 6.3 mund të kenë men atje në thellësinë e detit, po kur ka harpuna dhe në Durrës, besoj mund të kenë me 5 e pak ata analizat mund të dinë shumë. Ajo është një çështje që sismologët e dinë më mirë, domethënë. Por menaxhimet që janë të punuar se gjona është fakti direkt i politikës që ka shku gjenës. Në të varfën ishte populli me kohën e komunizmit, me kohën e demokracisë, jo tash 6 vjet, po është 30 vjet që po vazhdojnë të mrapshtina këta të parë rregulla, këta shtelit gjitha ligjeve ndërkombëtare si që bën Shqipni. Për me kanë shku në gjenjen me pensionistat, me të burgosin dhe në këtë gjenje, urime. Dakor, të falenderoj për telefonatën, manim një tjetër opinion, si është menaxhuar pra situata pas tërmetit 26 nëntorit. Kjo është çfarë diskutojmë mëngjesin e sotëm. Normalisht presim edhe komente për çështje të tjera apo edhe shqetësime le të themi personale. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjes oni. Mirëmëngjes edhe nga ime, të dëgjoj shumë mirë më thuaj. A është menaxhuar si duhet situata, po situata e menaxhuar është tani shifët si nuk kemi qenë një shtet i fuqishëm në kjo thoshë që thoshë kemi pasë, kemi bëhe shumë, ne kemi qenë i kështu për kam gjithë vjetës, për 30 vjetë. Tani na dalin sa jo ne thot për persekutumit, për parët e kësi tjeri, për parët e kësi tjeri, pa ku dhe gje pas këtë popull, më të më ta persekutumit, se persekutum kemi qene gjithë 70 vjetë. 70 vjetë persekutum kemi qene gjithë, kemi qene ashtu. Që ato tani parët e kësi dhe parët ati. Shteti po e menaxhon. Me i sa fuqisa ka, po e menaxhon, po e bon. Lere për punojnë tjeri tani se na qkatron si njerës. Dit njone tjetë, dit tjeti, për natë për ditë. Hajde mirë pafshim. Të falenderoj për telefonatën edhe mendimet që ndajmë së bashku në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Urdhëroni, mund të flasësh se të dëgjoj. Ju po flisni për menaxhimin. Po flasim, thjesht po ngrem këtë çështje sot, që është menaxhuar si duhet situata pas tërmetit, ju si gjykoni? Janë të menaxhu vetë shqiptarët. Si mrena dhe jashtë vendet. Për menaxhuar Dogani, diaspora. Edhe Bashkimi Evropian, po në kaloni qikë si mas dore, pak. Po? Do të bëndë më shpejt hapin e vetë. Bashkimi Evropian? Po pse mendon kështu? Me ekspert, me fonde do ndihmohen, domethënë Komisioni Evropian 15 milion euro mos gaboj kanë miratuar më njëherë. Apo prisje më shumë? Po më shumë. Më shumë në i vend i vogëlimi, Bashkimi Evropian bilet na kishte marrë në sjedhull me kohë, jetë na lënë të kështu rrugëve. Shiko, si mendon edhe në aspektin psikologjik se edhe kjo është shumë e rëndësishme. Në mendjen tënde themi ose ju personalisht e keni kaluar këtë situatën e tërmetit apo ende domethënë mendoni ose thoni që të vjen kemi kaluar të janë punë tjera, janë punë mbi fuqi mbi natyrore, nuk kemi çfarë do bëjmë. Nuk duhet me majt mendjen atje, sa tërmeti se kur nuk e pret. Jo, këtë po them që mban më mendjen atje apo jo në këtë kuptim sepse absolutisht. Absolutisht, të tretë, gjithë të tërmetet që më 67, po kom qenë zy, i kom njek, jo i kom njek, më kanë gjithë zyuar, dhe më thajt, a i 67 sëra ditën. Po? I 79 sëra mjesë, edhe i 87 për ra nodën, kom qenë zyut, edhe me këtë zyut, dhe më thonë, unë për vetë nuk e kom problem. Sa di që i ditë të shimë atje në lishtë, po, edhe konga, për me le, për me vdek, tjetër kush të ka shkruar dhe datë. E qartë. Nuk i tremë fare saj. Se tërmeti qadë tokën, të fut brënda, s'ke që bën. Ja, s'ke që bën. Unë e kam për situatën pas tërmetit dhe në aspektin psikologjik, se nuk ka qenë diçka e vogël edhe ka njerëz që
Ka shumë që janë traumatizuar, po bëjmë që se mundë. Jo, ne ku takon ne heqim atë frikën gjithmonë. Pra, kjo është e rëndësishme. Nuk duhet më ne, nuk do të them punë tjera të nuk. Duhet vjoj normaliteti, Nuk i mbronë dot nga saj puna. Aja aja ta bje detin Tiranë për java për që gjësrat. Kështu që kena bërë çështë mundur që nga ato, domethënë t'ja heqim ato psikozat, ato stresat. Që të mos tyre të rritët. U kom çunin tim. Edhe akoma thota, akoma e ka, jo më babi e në mërë të shka, absolutisht. Mirë, të falenderoj telefonatën, edhe aspekti psikologjik është shumë i rëndësishëm. Në këto momente, edhe ditë më parë, apo le temi edhe ditët që do vinë, sepse është shumë i rëndësishëm për të menaxhuar atë situatë që të mundohemi të heqim mendjen së pak. Albert Kita komenton në Facebook, mirëmëngjes Andi, thotë, nuk mund thuash jo, thot, sepse është punuar, thot, por ka shumë mediatizim, thot. Kjo mbas edhe për fajt të medjave që transmetojnë kudo që shkon kryeministri, thot, që kudo, thot, ku shkon, këput ca kopaçe, thot, ose ca batuta, nga ato tipike të tija, thot, por edhe solidariteti gjithë shqiptarëve i ka dhënë goxha ndihmës, thot, për kapërcimin e një krize kaq të rëndë, thot. Falënderim gjithë vullnetarëve se qeveritarët, thot, e kanë për detyrë. Haki Shkopi komenton, mirëmëngjes Andi, thot, se i përket temës së sotme, thot, me sa shohim nëpër ekrane, thot, qeveria është e gjitha në terren, se sa doja arrit, thot, të shikojmë, por njerëzit, thot, fillojnë me vare matrapik, thot, për të shkatruar vetë se rroftë se bepi, thot, kjo është punë tjetër, por me çfarë dëgjojmë, thot, dëmi është i madh, duke parë, thot, se janë mbyllur edhe biznese që sillin të ardhura. Kjo ka impakt, thot, edhe në rritjen ekonomike dhe do të ketë pasojë negative. Ky është mendimi im, shkruan pra Haki Shkopi. Jemin Smaka i komenton, mirëmëngjes Sandi, për mendimin tim, thot, si është menaxhuar situata kësaj radhe, thot, nuk ka ndodhur asnjëherë tjetër, por kësaj here, thot, ka qenë më vështirë se ka pasur edhe viktima, por ka pasur raste emergjencash boll Shqipëria, thot, dhe nuk janë menaxhuar si kësaj here. Jessica Çepele komenton, jo, thot, kryeministri po tallet me fatkeqësinë e popullit që e ka krijuar vetë. Okej, marrim telefonatën e radhës në studio, vjoni dhe të komentoni edhe të votoni në sondazh. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Të përshëndes edhe unë, më thuaj për menaxhimin e situatës edhe për faktin që ai kemi kaluar edhe psikologjikisht 26 nëntorin, pra le të themi atë që përjetuam atë ditë. Në lidhje me temën, unë kam mendimin se deri tani që po flasim, qeveria ka punu jashtëzakonisht mirë. Pra, unë e vlerësoj me nota shumë pozitive. Po? Por ka një gjë, thuhet që teoria ose heq praktika kriteris vërtetës. Pra, deri tani është bërë teori, po shumë mirë. Sa praktika do të tregoj se si do të zbatohet kjo praktikë djetë. Po angazhimi i qeverisë për mua është maksimal. Kam diçka tjetër në lidhje me atë gjyqjen e Babalës. Po, më thuaj. Deri këto gjykatë duket më sigur, edhe pse po vetimi të vazhdojnë punën me avazin e vjetër. Si ka mundësi se Salioni, që është organizatori kryesor i këtij kriminaliteti po e quaj, të dënohet me 2 vjet edhe pastaj ti hiqet me 3 vjet paraqitje, ku diu se është ai. Si ka mundësi? Kur aja është kryesori, ai Babalja, besa kam dëgju, ka qenë i pianet dhe dënu fare ndoshta, dërsa ose ai tjetri, duke të dashje i gazetare duke di, që dënohet 2 vjet dhe pretenca duke dhe kalon nga 2 vjet, kalon në 200 orë punë komunitet. Vullnetare, po. Pra, 200 orë, i bie 25 ditë, nga 8 orë i bie 200 orë. 25 ditë me shku mu duke t'i ke komuniteti këtë. Pra duke një talje, një gjyq shumë banal. Jo, kjo është edhe thjesht pretenca, gjykata do të jap vendimin. Po, e di gjykata, po çfarë ka sot prokuroria do thotë gjykata si duhet. Dhe se për shpërblimin në fund viti, që u qete më dje, nuk qete, po u përmet, unë kam mendimin se për pensionistët, në qovë se deputetët e rrugëve dhe prokurorët e gjykatësit që janë të larguar nga vetingu, dorëzojnë rrogët e tyre, sepse i morrin këtë, edhe ne pensionistët do të sakrifikojmë
do t'i falim, nuk do të kërkojmë që të marrim shpërbime në këtë vitit, po të marri ato deputetë rrugës, të marrin para mbi 700 euro në muaj, të marrin prokurorët dhe gjyqtarët, të marrin nga 75% rrugës. Pa shku në punë, dhe ne të mos përdemi këmë duket kontraditore. Faleminderit. Falenderoj për telefonatën, presim një tjetër opinion në studio. Jemi ende pra në situatën pas tërmetit, prandaj pyesim që si është menaxhuar kjo situatë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Andi. Të përshëndes, edhe unë më thuaj të dëgjoj. Përshëndetje. Të shi është për punë me buxhet, që do të bëhet mbrapa mas tërmetit. Po i shau dhe bëhet të gjapo për zollën si vështirë. Për menaxhimin e buxhetit. Megjithatë janë donatorët, inshallah, janë donatorë që kanë folur, edhe Turku që tha do të vijë bëj vetë, s'ka besim. Edhe Komiteti Evropian do vijë bëj vetë. Edhe ka donatorë tjerë që do vinë të bëjnë vetë, s'kan besim që dorëzojnë asnjë lekun në dorë. Nuk kanë besim andi. Po ta them edhe unë s'kam besim, po them unë. Nuk kam besim fare. Pse? Sepse janë bërë modës këtë punë. Kanë vite që janë bërë modës. E merr një fond aty dhe i fut në xhep vet, nuk e jep tjetrit. Dhe qartë. Prandaj, jo, kështu është realiteti. Djeta e punë. Du një gru nga Anglia, du ishtë nga Tropoja, tha jo, do të viti bëj një shtëpi, 2, 3, një cakto, do i bëj vetë. Të kuptova. Mirë, të falenderoj telefonatën. Gzim Murati komenton, kryeministri dhe qeveria kanë qenë shumë të angazhuar që në momentet e para, por dëmet janë shumë të mëdha, sa do të ishte vështirë edhe për një shtet më të madh dhe me ekonomi të fortë. Vetëm se opozita është duke bërë se hir. Faleminderit edhe faktorit ndërkombëtar. Ky ishte opinioni nga Gzim Murati në Facebook. Në Vruz Maliqi shkruan, situata pas tërmetit është menaxhuar mirë nga qeveria, thotë, të gjithë shqiptarët kanë dhënë një kontribut të madh. Aleksandra Lilolari Zhupa komenton, Andi thotë, unë mendoj se ka punuar shumë mirë, thotë, kjo s'ka ndodhur as në një vend tjetër. Mariglen Selman Lari shkruan, mirëmëngjes, të them se po, por duhet thotë që t'i hy punës qeveria dhe jo që të bëj gallata kryeministri, thotë, me njerëzit hallexhinj në ato zona ku shkon. Blerina Melish të komenton, një përshëndetje, të kalofshin një ditë të bukur, mirëmëngjesit të gjithëve. Përshëndesim edhe ne Blerina dhe të falenderojmë që na ndjek edhe pse nuk e ke dhënë një opinion për temën e ditës, jemi mirëpritur. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj, më thuaj. Pyetja ishte si e ka menaxhuar qeveria. A është menaxhuar si duhet në situata pas tërmetit? Normalisht rolin kryesor qeveria ka shteti, më thuaj. Tashi, qeveria e ka menaxhuar situatën si mos më keq. Duke filluar që nga tërmeti qëra në qershor, në shtator dhe të ky i fundit. Ke akoma njerëz që janë jashtë, dhe flasim në fshatra thella ku një shtëpi nuk vetëm tepër se 5 milion lekë vjetra, që akoma qeveria nuk i ka dhënë një ndihmë atyre të shkretëve. Qeveria bëri mbledhje të jashtëzakonshme në parlament bashkë me ata deputetët e vet të opozitës së re, të opozitës e të pozitës së vjetër, edhe po ndihmonin popullin më datë 21 shtator. Aq e ndihmuan sa i lanë të hyrin për hap në ato pallatet e mysibetosur që t'i zinin në të. Ja, kjo është qeveria. Qeveria aq mirë po e menaxhon dhe aq besim të kanë njerëzit të qeveria, sa më shumë mbledhin lek dhe dhe ndihma shoqatat humanitare, se sa mbledh qeveria. Dhe po mos ishin këto kontributet me propozim nga poshtë dhe me urdhër nga lart, domethënë që po mbledhin në përbashkëni, jo me rroga të tëra, jo me gjysma rrogashe, jo me kontribute të detyruara, qeveria, jo ato 6.000 kontribuent që nuk do i jepnin asnjë lloj leku ndihmë. Po nuk do kishte njeri besim më te kjo qeveri. S'do kishte besim as ata pensionistët që janë nga 80 e kusur vjeç që flasin në këtë emisionin tuaj të dashur. Mirë, të falenderoj për telefonatën.
Në marrë një tjetër opinion dhe një tjetër mendim, programi është i hapur për të gjithë, nuk ka programi është i hapur për të gjithë, numri i telefonit po ashtu për të gjithë, kështu që çdo kush mund të bëhet pjesë e emisionit. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Më thuaj të dëgjoj zonjë. So për menaxhimin mas permetit. Po. Pa i mirë menaxhua ka populli, e kanë menaxhue shtetet e huaja, si për me lek. E kanë menaxhue Bashkimi Evropian, Erdogani thot 500 shtëpi, e tona i leksikar, bo këta s'kanë këtyre vjedhën gjysë vetë, e tu vjedhë Allah ushqimet, bëll dalin njerëz, nuk e ditë televizori ju, se nuk ju jepni ju, unë shota bicini unë zi, si thonë s'na ka po, kush e s'na ka pru kush ushqime, e me fmit vogël, e jashtë, e anena, e knena, e dere kapet kërë ministri me ta u bërtet, edhe si las me fol dje, nuk i lënë këme fol lash milotit, tu ju bërtit. Ata kanë halë zëtni, se më të raftë kuj që u korani aty në si kanë shkollë viktima atëherë, si kanë me të pa shpi, se mas e robe gjallë, a shpija e robit. Kanë halë na tënë tjetë që jemi rahat, e kërë ministri që e rahat, e na, falë zotit që jemi rahat, se kena shpijat, nuk ne ka ba dam. E si folja i shkodoni jonë, edhe shkodër e para shikoja i si të më lokun, kara 5-4 babat e ndurës, po kara më shkodër më dhe 6, po shpijat e porta, se ka drilu shkodër si durë, se njësëj. Njësëj e ka drilu. Tjetër shko në hinë politikë kapën me babalin, si s'më rrinë të parafol, të po kapë, babalja e shojnë të janë gjenje popullë shqiptar. Por rinë mëra ju se s'ka vetë kush për politikë, po këqyrin po që mundësi që t'ishin leke, më po që mundësi rrinë vetë tuaj. E tërhekun me menjen me i babalit marë, e bojnë gjyqja një nëknina kanë 500.000 gjyqje, 500.000 halë ma kejtë popullën shqiptar jashtë, e pa qadra, pa buk, pa shpi, e kanë ku ka 7 vete e familja, di që do më thanë me tikë të në familja, më tikë një ati zok pullet që mangu shpinë, i ka tikë zoti. E rrinë të ju marrë politikë edhe këta si flasin për ditë. Po kush o ka i pjerë për politikë këta, a se në gjallë. E qartë. Këshyre, po kush ka mundësi, i qëti ishi leke ja u falë, i 1000 lek, 10.000 lek, sa të kjenë mundësi, me një mua, me i forcua, me uan kuraja, se janë halë zotit. Okej, mirë zonjë. Të falenderoj telefonatën, ne kuptova shumë qartë edhe opinionin tuaj, marrim një tjetër mendim, komentoni në Facebook edhe votoni po ashtu në sondazhin që kemi në ekran. Gjithmonë votimi bëhet në rrjetet sociale. Përshëndetje. Përshëndetje zoti Andi. Përshëndes edhe unë, më thuaj, si është menaxhuar i gjithë situata, domethënë, në tërësi. Po do t'i them doja. Të lutem ule pak zërin e televizorit edhe më thuaj, fol. Momentalisht zoti Andi, menaxhimi i qeverisë po bëhet në mënyrë të shkëlqyme. Nëse ka 100 pikë të 100-ta i gëmbëllon qeveria. Kjo është vlerësimi im. Si maksimale të? Urdo, po, maksimale të. Po pse mendon maksimale? Situata është e vështirë. Nuk është lehtë, zoti Andi. Po? Përse njëri që ka me në krye dhe këmbën në tokë, do të mendoj mirë, nëse është shqiptar. Çdo që qoftë situata, duhet vëmendje, duhet mobilizim. Dhe kjo nuk i ka mungu qeverisë absolutisht. Po? Që të saja, qeveria ka përballë zoti Andi, mirë halët e tërmetit, mirë halët e popullit. Po ka përballë dhe opozitën e cila është një lavë të mirë nuk e tha. Tu se i digjet shpirti zoti Andi për popullin, absolutisht jo. Le të lënë rrogën zoti Andi. Janë të morë rrogën sot e 10 muaj morë rrogën këtë. Dhe kjo është këpimi qeverisë. Asi lek nuk do të jetë për desë ata zotërit nuk janë punë, se nuk duhet gjujta zotërit ata. Dhe tani dalin dhe bëjnë proqa në për televizione, duke shajtë duke më shkuar loj hedme po hedhin në për media. A i zotëria, a i zoti Basha, a di se pozicioni zoti Basha, zoti Andi, populli zoti një lafe, më gjo me kujdes. Ka një thire të ligje, ka hajdutit, thret ka një hajdutin. Po në tërë se ka vjetë vete, dhe këto më zoti Andi pa unisë ndimat me jetë deklaratët e Bashës janë konkrete në përmjet e zoshi u dhonë ndimet, po pritë për sa e ko për shkëndarë në Shqipëri ata. Okej. Si se qëfar helmi zoti Andi. Mirë, dakor, të falenderoj për telefonatën, unë besoj dhe më thënë paka shumë, po e shoh dhe po lexoj që gjithë kanë dakord që opozita në ditët e para pas tërmetit, pra le të themi me qëndrimin e saj, duke mos reaguar shumë, duke mos e kthyer në politike,
le të themi para shumë u bashkua dhe luajti një rol pozitiv. Tani po bën opozitën, apo ai është diskutim tjetër, po të paktën ato ditë e para, jo se them unë, nuk ka lidhje fare, por e kemi parë që pak a shumë është vlerësuar që minimumi heshti edhe nuk u morë, nuk e bëri me njërë politike këtë situatë. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në program, të dëgjoj, më thuaj. Si jeni? Mirë, në përgjithësi mirë, ju si jeni? Mirë. Ja me këto shqetësimet e tërmetit. Po çfarë të shqetëson akoma, më thua? Ju jeni prekur nga tërmeti apo jo? Jo, tani na kaloi, shumë mirë jemi, shqyqyr Zotit. Por këto që flasin aty në televizor, për ditë në njëherë ja u kapëm, shqyqyr, dhe po flasim me juve. Faleminderit për njëherë, po ju them. Këto qeveria po punon, ka bërë shumë mirë biles, se aq shumë dëme ka që nuk krahasohet me tërmetet e tjera. Tërmetet e tjera ka pasur më pak dëme, po ka pasur më shumë njerëz, viktima, kurse kësaj radhe ka pasur më shumë viktima dhe shumë dëme. Sidomos në zonat e Durrësit, rreth Lezhës, Mamursi, Laçi, dhe ne i njohim ato zona. Dhe dije që foli ashtu kryeministri, kishte shumë të drejtë, se disa njerëz marrin varete dhe u bien shtëpive, gjasme kanë dëmtime nga tërmeti. Nga tërmeti. Prandaj kishte të drejtë shumë. Ne i njohim ato zona shumë mirë, ne kemi jetuar atje dhe dim se çfarë bëhet andej. Megjithatë, qeveria po punon shumë mirë dhe çadrat po i vinë ato dimrore që të futi fshatarët. Dhe në për fshatra që thoshin dikush aty që bën kaq lek, unë kam burrin andej nga fshatrat e thella dhe një shtëpi edhe shumë e mirë, një shtëpi shumë e mirë ka shkuar 70 milion. 70 milion. Unë nuk desha ti përgjigjesh as zotëri, se i tha në zonat rurale, pranë fshatra bëhet me 5 milion lekë vjetra, mos gaboj ta. Nuk bëhet naq, jo, s'ka shanse, po çon si ka ish kishte mendimin e vet. Jo, dhe një shtëpi jo lustër, siç është bërë ajo e dikujt atje në fshat, ke burri, është 25 milion. Po, patjetër që shkone, nuk diskutohet, do bëhet me pak standarde, materiali, e gjitha, pa lere, pastaj mobilimi, kështu që... Po, dhe për opozitën, të themi dy fjalë, dhe për opozitën, ne kemi ndjekur, dhe opozita, apo t'ishte opozit, tamam, nuk do dilte atje në rrugë të linte popullin, edhe të kërkonte zgjedhje, kështu në këto gjendje, si që është sot e të kërkoj zgjedhje ajo, por duhet të mbledhi mendje në opozita dhe të vlej aty, të rri aty me qeverin dhe të diskutojnë bashk dhe të lënë lek aty. Lek të lënë, ato të bëjnë ata. Kanë lënë asnjë rrogë, asnjë nga PD-ja, asnjë. Edhe dalin janë ca tipa aty që zënë e thrasin, jo, po jemi keq, po t'ishin keq, nuk menin telefon për ditë ata, zotërit e zonja. Mirë, zonjë, të falenderoj. Shumë falenderit. Të falenderoj për telefonatën, je mirë pritur, mund të bërë sërish pjesë e programit pa tjetër, ditë tjetër të kemi besoj në një temë tjetër apo çështje tjetër që diskutojmë. Marrim me një tjetër komunikim dhe më pas shkputemi në pak reklama, presim dhe një telefonat në studio në këtë hapësirë të programit. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Faleminderit për dëgjesin. Qeveria ka punuar në mënyrë të jashtëzakonshme edhe i ka përfitim kësaj tragjedie në mënyrë shumë urgjente. Po pse mendoni se pas ka punuar në një mënyrë kaq të jashtëzakonshme? Po jashtëzakonshme nuk ishte se që në dy tërmete, njëna pas tjetër, nuk ishte i vogël as i pari, ai bie shkaktoi shumë dëme në disa vende,
E i dyti ishte shumë jam, që që për gjithë shqiptarët, edhe ishte keqja për gjithë domët, ashtë panikur të njerëzit, panikur të njerëzit. Edhe me ka marrë mosat gjithë, edhe kryeministri po sharkullon. Po sharkullon në Itali, në vendet tjera, edhe për kërkon me him që ta stabilizojnë sa më shpejt tërmetin. Po? Edhe gjithë janë herë në punë e në aktivitet për këtë problem. Edhe ka marrë mosat edhe financiare, u detyrua edhe të mojtët, edhe të djadët, të konfiskojnë rrogat që për të ardhejmë. A këtë mundet në aty ata vetë. Edhe kalon çdo punë, çdo gjë, edhe për të ardhejmë tërmetit. Me qadra, me deri tek edhe shtëpi, të musnuë, të rehabilituar se kanë nevojë shumë. Edhe s'ki se shban të më tepër, a s'ka shban më tepër. Kjo ka marrë këtë nisëm, edhe të shojnë dhe në fund. Okej, mirë zëdre. Edhe opozita në këtë vend në gjenet se irgji. Për rrënë se irgji ka 2 javë, që veç banë se irgjiun. Edhe sa një bëri që e shkundëj, dhe artikull kundra dhe javëj, edhe për të postu me të fare, kjo ministri, të vazhdojnë në këtë forëm. Mirë, të falenderoj. Rikthehemi në studio, vjen komunikimin së bashku, por shumë disa komente në Facebook. Nga Nina Golli vjen ky koment, e cila në ndjek nga Athina dhe përshëndesim. Kjo fatkeqësi, thot, po shfrytëzohet në maksimum nga kryeministri, thot, që nga i akuzuar për mos funksionimin e shtetit dhe neglizhencën që tregoi për mosmarrjen e masave për pasojat e tërmetit të 21 shtatorit, ku si përfundim, thot, pati mbi 22 viktima nga tërmeti 26 nëntorit, thot, prandaj edhe zoti Rama do që kjo gjë të mbulohet, thot, dhe të mos përmendet as nga mediat opozita apo edhe kushdo tjetër. Këto janë urgjente, thot, për mediat edhe për drejtësinë, se lavdrimet për pushtetin dhe për kryeministrin ka kohë të bëhen. Po të ishte për shtetin, thot, dhe për pushtetin, fatkeqet sot do të kishin mbaruar. 2 vargje, 2 pasazhe nga Koldushaj, po, thot, gjithmonë është thënë për njeriu në jetë, më mirë duhet të di, a më mirë, thot, të ketë. Ka shumë diskutime për këtë histori, por po të kesh dije, thot, vë edhe pasuri. Dakor, të marrim telefonatën e radhës në studio. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe nga Naime, mirë se vjen, të uroj një ditë mbarë, më thuaj. Keni gjetur një pyetje shumë të goditur, bravo qoftë. Unë kam një këtë mendim. Në krahasim me qeveritë e kaluara, kur ka patur dëme të tmerrshme dhe për arsye njerëzore siç ishte Gërdeci, këtë radhë qeveria e ka menaxhuar më mirë nga çdo herë tjetër. Sepse akoma dhe sot e kësaj dite, ato viktimat e Gërdecit do po marrin dëshpërblimin që humbën njerëzit e tyre, ajo ishte e qëllimshme përpara dhe i futën një notë që kjo ishte aksidentale, e para, e dyta. Unë si qytetar dhe si pensionist, jam gati që pensionin për 1 muaj, qoftë nevojë dhe për 2 muaj ta marrin këta të përndjekurit. Por, dëgjom me kujdes. Dhe kam shumë dëshirë që të gjitha kanalet televizive ta bëjnë këtë thirrje. I bëjnë një thirrje gramos drushit, në qoftë se ka një fija detarizmi, të ndryshoj ose të japi urdhën, sepse këta njerëz që kanë lënë parlamentin e marrën rrogën nga parlamenti. Të japi urdhë administratës që një rrogë të shkojnë të këta përndjekurit. Dhe të mos dëgjojmë këta kaqaflaqet, me seljane, me beljane, me lulje, me bulje, me të tëtë. Ku është ai qoftë gjiu i Tiranës që i digjet zemra për Shqipërinë? Ku është ai Fatmir me gjiu që i digjet zemra për Shqipërinë që janë vrarë atje dhe të mos dalën të parët dhe të thonë urdhëroni zotëri. Kjo është një fatkeqësi natyrale, ka shtete më të mëdha në botë, siç është Japonia, Çili, India, që kanë fundosur me miliona dhe nuk e kanë përballuar dot. Prandaj, që lënë këto llate, në qoftë se kanë një fije avdetarizmi, të flasin çike revoltuar sepse kam dhe unë një fije patriotizmi, jam patriot. Kupton? Dhe jam gati që sot të gjithë pensionistët të mos marrën shpërblim në fund me vitit të ri, kupton? Dhe janë shprehur të tëra shoqatat e pensioniste ta marrën ata, sepse mund të ishte larg qoftë, njeriu im, nipi im, djali im, kushdo tjetër, kupton? Apo se ku jemi kata ndisur. Pra njerëzit të mos dalin aty dhe të këpushën broshkulla. Jo s'është menaxhuar mirë,
Po mirë më kjera ta të themi atje se ishte një para një 2-3 folës për para, fliste sikur ai lekës e kuptova që nga niveli që s'kishte fare a shkollë. Mirë, të lutem. Të mos jesh dakord ti. Të mos bëj se cili ka mendimin e tij, mos bëjmë gjykimin e njëri tjetrit. Administratës së parlamentit të mos u japi një muaj 700 euro që marrën padrejtisht. Ka që aty andi. Okej, të falenderoj për telefonatën. Është menaxhuar si duhet situata pas tërmetit e 26 nëntorit, rreth 600 vota në këto momente, 58% e 600 personave që kanë votuar deri më tani thonë që po, por është menaxhuar si duhet, 42% thonë që jo. Mirëmëngjesi. Urdhëroni përshëndetje. Përshëndetje. Një nga ato telefonuesit tha që 5 milion lek nuk dalin për ndërtimin e një... Po, 5 apo 8 milion lek nuk dalin për ndërtimin e një banese. Dhe nuk dalin. Pse mendon se dalin? Ai kryetari i Bashkisë së Tiranës duhet jetë një maskaraç elbësir që te një familje të dëmtuar që e dha emisioni Stop para në një jave, për gjithë shtëpinë, për 140 metra katror shtëpi, kishte dhënë 800 milion lek. Kur nuk dilë 800 milion? Atëre me gjithë. Më duhet jetë zotri, 800 milion? 800.000 të vjetra, 80.000 të reja, thoshte zotria. Mirë, shiko, ne po diskutonim tjetër gjë, të ndërtosh një banesë nga e para. Shofte edhe në fshat në zonat rurale, nuk të dalin as 8 milion të vjetra, këtë po themi. Mençuria aty, prandaj po them, që me që nuk dal kanë 5, këta kryetarët e bashkive, që ju japin njerëzve për të rekonstruktuar shtëpitë e dëmtuara mbi 80-90%, që japin nga 800.000 e 900.000 duhet jenë maskarejnë dhe kriminel dhe qelbësira, do me thënë. Vazhdoni të jeni emisioni numër 1, Ballkazani jeni. Ka më të mirë se ju. Okej. Unë falenderoj që edhe nëse ke këtë mendim, falenderoj që edhe ti bësh pjesë e kësaj gjëje. Dhe ta them me bindjen më të plot që këtu jemi për të dëgjuar qytetarët, për të dëgjuar mendimet e tyre, ato mendime që publikisht nuk kanë ku të shprehin, për të dëgjuar edhe problemet edhe shqetësimet e tyre dhe ato që ne kemi mundësi si mediat i ndjekim, patjetër që ndjekim edhe me kënaqësi. Kështu që kjo është ideja. Dhe pastaj diskutojmë pak edhe realisht, nuk e kam dëgjuar atë rastin që ju thatë, po ne po të diskutonim tjetër gjë. Marrim një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhëroni. Mëngjes. Të përshëndes, cili është opinioni juaj? Përshëndes. Opinioni jonë është një. Ky tërmeti që njëherë tragjik, që i fort, që i madh, që kudo, dhe që të menaxhosh është e vështirë. Megjithatë, qeveria brenda kapaciteteve të saj, mundësive të saj, arriti ta menaxhojë. Të thuash nuk ka menaxhuar në këtë tragjedi, në këtë shkatërim kaq të madh, është dasha keqës, qëllim keq. Pra, në raset do të kishim një diçka tjetër në pushteta zemtishin ata të parë që organizonin tragjedira nga dore njeriu, jo nga dore e Perëndis, siç do të ishte e tmerrshme. Megjithatë, qeveria ka mundësi të menaxhojë akoma më mirë, të bashkëpunojë me të gjithë forcat strukturat, megjithëse opozita s'ka qenë thes dhe s'do të jetë kurrë dakord. Të bashkëpunoj për fatkeqësinë e këtij populli e këtij vendi. Por kjo opozitë nuk ka shfaqur asnjë shenjë solidarizimi me fatkeqësitë. Asnjë opozitar nga dy krahët PD-LSI nuk ka shprehur gatishmërinë të dhurojë një pagë, megjithëse marrin para, pa punuar, pa dërsirë, duke ndenjur të ditë rrugëve, si nuk u dhimbë se një herë të hedhin 1.000 euro që marrin, se ata marrin shumë pa lesë, në 70% të rrogës, marrin edhe shërbimet e telefonave, makinave, e tjera. Prandaj, nuk, edhe ndonjë që thot, i vetëm ekran që shpreh realitetin, jeni ju. Në rast se televizoret e tjere janë të politizuar, ju i dini në kokë lajmit të vërtetës, pa le të thonë çfarë duan të thonë. Televizori që mund të gjesh me drejten, jeni report të dhe. Bravo report të dhe, shëndet suksese. Okej, të falenderoj për telefonatën, e thash dhe pak më parë, ky program është për zërin e qytetarët, mendimin e tyre, opinionin e tyre dhe shqetësimin e tyre. Kështu që nuk le të themi më fason edhe ai që thotë zotëria, domethënë unë do vjoj të bëj njëjtin gjë, edhe ky program do vjoj të ketë njëjtin mision. Përshëndetje.
Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Alo. Mëngjes. Mirëmëngjes. Afro pak në telefon ose ngrihe pak zërin. Të dëgjoj, cili është mendimi juaj? Po mendimi im, më dëgjon tani. Po. Mendimi im tash. Mendimi tash është drejt i fundit. Shtetin ka më shumë burrë se po se kam sot ku do jetë. Po ditën e tërmedit ka qenë diçka e tmerrshme se duhet ta përmes me familjen lana se na ka çash shtëpi na ka vënë zemra. Po. Si edhe para shqiptarëve të ngeli familja në vilë edhe në 2-3 dora nuk dorën gjallë. Kjo është diçka shumë kriminale dhe diçka shumë e tmerrshme. Që më ka ngel brengën në zemër. Se më thomon kam marrë pjesë, sepse kam pas njerëzit e mi aty. Po? Edhe aty që ne si shtetë dhe si shoqëri shqiptare, me pllomën e dorë ishim dera të kalamaj. Gjithsesi diçka po bëhet. Po që ta dinë shqiptarët se sa do 1 metër katror për shtëpi, do 350 euro që të bëhet një shtëpi kur është çati. Kur është shumë pallat, si s'ka se çatia hasa gjithë të shtëpi. Shko 275 euro. Kur me çati shko 350 euro, 340 euro si thonë që do shtëpia normale. Pra, ta llogarisë shqiptare, sa metër katror i u ka premtu, tash më me 350 euro ka lek duhet me bëj shtëpi. Kur se kisha për thonë diçka me disa telefonozë të vërtetë çdo ditë. Kenë respekt për ato viktima, kenë respekt për ato njerëz që vujnë që flinë për çatra. Të rrinë të rrasin e për shtëpiat e tyre, me telefonojnë çdo ditë nga rrethët, është një tort, është një gjëna, është një mëkat në vete. E qartë. Plejt vjetër, ca politikanë, ca komunistat vjetër, lere shqiptarët janë mbytur në pëlluce, janë pa çapën e bukës, e strehohen për kalameve të tyre të mbyllën gojën e të rrinë ato sa është tort. Do hinë gjëna, tort paqin. Mirë, zotri. Mirë, të kuptova. Të kuptova edhe mesazhin tënd dhe të falenderoj për telefonatën. Marrim një tjetër opinion në studio, një tjetër mendim. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Të lutem, ule pak zërin e televizorit edhe mund të flasësh. Okej, do të presim telefonatën e radhës. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes, cili është opinioni juaj? Opinioni im është ky. Ai gjithë politikanët e Partisë Demokratike mbledhen me popullin. Po? Edhe deri në fund 2020-s, mos dalin më me bë politikë, se është e kot. Unë jam një simpatizant i Partisë Demokratike me vite. Nuk flas tani. Po? Po kur ka popullin një hall ose një problem, duhet bëhen vetë me popullin, të harrojnë partitë. Po? Sepse këti populli 30 vjetë me qashonës unë kom jetuar në përbot. Po? Kam duket se ja kanë binë zezën. Komplet ti populli. Por, dojnë me japin prap. Ti harrojnë atë serianin e qashta ju nga kursa që flasën jo kështu ja ashtu. Ta lanë shtetin punoj. Ta shofin, pas punoj kë shtet. Tikun, që ja japin votën e tikun, se tani nuk ka ma butalaj. Partish, ose njërën ose tjetërën. Edhe quen banë me popullin, dalë të populli ati. Pse shkojnë atje në përgjyqje për një babale, një rogat që kanë shpifa, ku shiti që kanë ba ta, po gjykata ma mërmenja se ata nuk janë butalaj, kanë marrë shkollën e ti. Por du t'ja japin për fundimin e asaj pune. E qartë. Talon këtë ramën e gjatë të punojnë në qapat. Ta shofim një, se mos në tërë në shpia, nështë nuk i banë fara, ta shofim me t'ja japin votën në fund. Po, dhe në 2020, në fund 2020, ma mërmene se nuk ka nevoj kush të alatje për politikë. Se i ku kohë politikë, së mledhe me ata që kanë humë njerëzit, një mojmë, që ka me një muhe. Edhe një lek në qofë se është. Mirë, zëdri. Mirë, dakor të... Atë kemi mundësit e tona. Të kuptova, të falenderoj të përshëndes, që të marrë një tjetër opinion, shumë disa komente dhe në Facebook, Imelda Hoxha shkruan, jo, thotë, akoma nuk është menaxhuar situata pas tërmetit, thotë, sepse prap është frikë, por gjendja psikologjike nuk është mirë nga tërmeti në 26 nëntor, thotë, po mundohemi që të qetësohemi, por s'po e bëjmë dot këtë.
Okej, situata dhe aspekti psikologjik është diçka tjetër që edhe ky patjetër që është i rëndësishëm. Shtypi Ibrahim Llari shkruan është menaxhuar më mirë se gjithë fatkeqësitë e tjera që kanë ndodhur këto 30 vite. E them Lala e komenton, po thot shkëlqyeshëm maksimumi thot opozita nuk ekziston më. Dakord, Leonard Ziga komenton, për mua po thot s'kemi shkopin magjik në dorë, magjia na erdhi nga natyra thot, kështu që duhet durim dhe sakrificë. Marrim një tjetër telefonat, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, Andi. Mirëmëngjesi, zonjë. Mirëmëngjes. Të dëgjoj, më thuaj. Unë jam dakord me qeverin Rama, ka bërë shumë mirë. Po? I ka ndihmuar shumë. Edhe bota, ja kemi për faleminderit ka ndihmuar, por nuk jam dakord me ca persona që flasin për pensionistët, që mos marrin një shpërblim për vitin e ri. Unë jam e paralizuar marr 50.000 lekë, nuk më sosin për ilaçe, nuk pagoj dot ujin e drita, që kështu opozitës t'ja mbaj qeveria Rama t'ja mbaj lekat e t'na japin e pensionistëve për vitin e ri. Unë për Ramën jam dakord edhe 100 vota, po të kem 100 vota jap Ramës. Po pse kështu? Se kam besim shumë, Rama e ka ndërtuar këtë vend. Po mirë, sa merje kështu pension apo ndim? Unë kam qenë, Andi, unë kam qenë në kemp, edhe kempin ma previ auditi, më doli pensioni 72.000 leka. 14.000 leka jam debitore në sigurime qoqërore. Kam edhe marrë 50.000 leka tash unë. Po mirë, po t'ishte menaxhuar më mirë situata, po t'ishin bërë gjëra të rëndësishme edhe ty do të rritej pensioni apo kjo pagesë. Është rritur ndo pak gjatë viteve apo? Më dëgjon zonjë? Po të dëgjoj, nuk më është rritur. Një 2.000 lekë që është rritur. Po aq ka mundësi se aty e gjeti Thesarin Bosh e gjeti. Tani ti i ke bërë llogarin domethënë qeverisë. Po. Okej. Unë i bëj llogari dhe qeverisë edhe xhepit tim. Okej. Mirë, dakord. Të falenderoj për telefonatën, je mirë pritur, ndërsa në këtë moment do të zhvendosemi pak me qarkullimin e automjeteve këtu në kryeqytet. Të shohim çfarë situate kemi. Zakonisht këto ditë, lidhjen e parë rreth orës 8:15 nuk është se ka pasur një problematikë të madhe, por më vonë shkruar trafiku. Lidhem sërish dhe për të parë mëngjesin e sotëm me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes. Eldi, përshëndetje. Andi, mirëmëngjes, përshëndetje. Çfarë situate kemi sot? Po Andi, edhe sot pothuajse në vazhdën e këtyre ditëve, besoj kemi të njëjtën panoramë si ditën e djeshme dhe të fillimin e javës. Duke filluar me akset kryesor ose me vendodhjen time, Andi, jam tek rruga Sami Frashi, pjesa ligjse nga Sheshi Wilson deri tek bulevardi Perëndimturi ose ura drejtorisë policisë. Këtu është orari që paraqitet me pak trafik për shkak të shkollës e ditë Duram që krijon në shumë raste situata trafik. Ndërkohë me akset kryesor, Andi, jemi për mrekulli, që do të thotë rruga Durrësit, të paktën të treja kryqëzimet janë të kalueshme, 2 janë të pastra. Fundi autostradës Sheshi Ponja dhe Lord Baron na bën të mundur që të lëvizim lirshëm sot në këtë aks kryesor ose për momentin kryqëzimi 3 rreth rrotullimi Zoguzi paraqitet me fluks të lehtë trafiku, jo si ditët e tjera, Andi, që krahat ansor krijoheshin trafik dhe prurja e aksit kryesor e vështirësonte akoma më shumë. Kemi vetëm flukse trafiku që i bashkohen vetëm lëvizjet unas drejt këtij kryqëzimi. Pjesa tjetër e mbetur drejt aksit kryesor qarkullon lirshëm. Rruga Kavajës dhe pothuajse me të njëjtin hap, Andi, nga zona e kombinatit, pallati me shigjeta, pothuajse vetëm rruga 3 Dëshmorët paraqitet me pak trafik. Pra, duke filluar qendra e kombinatit, zona e Zbeishit, Ishmis Tomame nuk kanë probleme me trafikun dhe kryqëzimi 3 paraqitet i kalueshëm por me pak trafik, jo si dita e djeshme që ishte me intensitet lart trafiku. Ndërkohë dhe rruga Elbasanit ka numrin më të pakët të mjeteve që qarkullojnë për momentin. Zona e Saugut, Fakulteti Ekonomik, për cilë situatë qetë, filologjiku, hapësira boshe midis këtij semaforit dhe semaforit liceu artistik e bën akoma dhe të mundur lëvizje pozitivisht në këtë aks kryesor. Liceu artistik deri tek pjesa Unaz paraqitet me fluks trafiku jo të rënduar, por i lëvizshëm drejt rrugës George Bush. Ndërkohë, Andi, më shumë problem janë lëvizjet
në Unas, duke filluar stacioni trenit, kryqëzimi Don Boscos me trafik. Kryqëzimi Don Boscos deri tek dalja e rrugës Barikadave, për momentin paraqitet me trafik, sepse gjithmonë rruga e Barikadave dhe Qiri Kodra në këto orar kanë gjeshje trafiku dhe të dyja krahët, pra duke përmendur dhe pak Ferit Xhaikon vjen sot me pak probleme nga ish restorant Durrësi deri tek stacioni trenit, andi paraqitet me situatë trafiku. Ndërkohë dritë jeshile rruga Bardhyl, Zhandarku vjen prapë me lajme të mira sot, Ministria e Jashtme kryqëzimi rrugës Elbasanit, për momentin qarkullon lishëm. Unë jam tek bulevardi Bajramçuri tani andi, edhe këtu situata të dyja krahët gjesh fishta qarkullon lishëm, por dhe ky krah që po udhtoj unë i Unazës deri te kryqëzimi rrugës Elbasanit dhe drejt Brylit, për momentin qarkullon lishëm. Edhe qendra për momentin nuk ka shumë probleme, vetëm Suleman Pasha vjen me ngjeshje trafiku. Pra Partizani Banjor deri te kryqëzimi rrugës Dibrës ka probleme trafiku, rruga Xhatasim është e lirë, Ferit Xhaikov paktën deri pranë kryqëzimit me rrugën Qiri Kodra është i kalueshëm dhe më pas drejt stacionit trenit vjen me trafik, por në vjet përgjithshme andi 60% e kryeqytetit në këtë lidhje të parë lëviz lirshëm. Dhe presim me shumë interes lidhjen e dytë, se u bën të paktën 3 ditë që lidhjet e para janë qetësisht dhe ka një domethënie besoj andi, dhe kjo është që më shumë drejtuesit e mjetit ose përdoruesit e rrugës kanë ndryshuar orarin e lëvizjes. Pra zakonisht kemi pas situata trafiku deri rreth orës 8, është zhvendosur deri rreth orës 9. Pra kjo është diferenca vetëm andi, orari i daljes së drejtuesve të mjeteve në terren. Ja kuptoj, Erli, të falenderoj edhe me interes lidhja e dytë. Përshëndes. Vjojmë transmetimin e drejt për drejt, jemi në komunikim së bashku, edhe mëngjesin e sotëm kemi diskutuar për situatën pas tërmetit. Sot ju kemi pyetur konkretisht, a është menaxhuar si duhet situata pas tërmetit të 26 nëntorit. Me gjitha zhvillimet, me qeverinë, me donatorët, me e gjithë pra situata a është menaxhuar si duhet, a duhet të kishte menaxhim më ndryshe, a mund të kishte menaxhim më ndryshe. Vjoni, telefononi në studio, kemi ende minuta në dispozicion, komentoni në Facebook dhe votoni në sondazhin që po ashtu vota mund t'jepet nëpërmjet rrjeteve sociale. Marrim një tjetër komunikim në këto momente në studio. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Urdhëroni. Mirëmëngjesi, të dëgjoj, më thuaj. Për sa i përket menaxhimit situatës tani, po jemi edhe një periudhë vështirë, se periudhë dimërisht tani. Patjetër. Do mendoja si kura i tërmeti gjera me shtator, dhe këto vlerësimet e banesave, të objektet ishin perfil mbas tërmetit atës, edhe viktimas do kishin patur, po dhe tashi do ishte më lehtë për ta menaxhuar. Po unë do të them një gjë tjetër tani. Ma thuaj. Se këtu ato ndihma që vijnë, apo ato para që po investojnë për këtë me shoqata, me kështu, rrezik se do shkojnë destinacione dur, mendoj unë. Veç kësaj do të them me diçka tjetër. Po. U bëj gjyqja ti të famshit Saljani. Po pse keni me kaq merak këtë gjyqin? Po gjyqi tash mendoj unë, ai Saljani që aplikoi atë video skandalin, dhe ai që e foli ai Urratisiku, kishte dhënë dispozicion 200.000 euro. Tani ai gjyqi prokurorët i japin atij një dënim me kusht për 3 vjet. Po qa është kjo kështu e, po kjo skandale, po kështu e vishtarë tanë, kështu do të bëjnë, s'pakun këto bëjnë këto gjyqet të dënojnë ata që kanë banda të mafirani. Unë s'kam besim se gjyqtarët që kemi në sot, prokuror e do zënë vendet e dura të bëjnë gjyqet në Shqipëri. Mos ndoshta, ishte poteta tjerini se kur që është të bëjshme se marrnin Saljani në ditë, se marrnin njëri jo, hajdorje bëndër Emisioni Shtypi pasanaja. Okej. Ka ikur çdo gjë ka marr fund randi. Mirë, dakor, të falenderoj. Jo, thjesht për batut, mos ndoshta janë këta gjyqtarë dhe prokurorët e KÇK-s. Për batutë pa le të themi pa hyrë në hak askujt. Marrim një tjetër komunikim. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë dita, përshëndetje Shokondi. Përshëndetje. Si je? Pa mirë jena pa kur s'na hap një telefon, një s'na fut një studio, një na ketë përbes. A jemi në komunikim, kështu që besoj do t'jesh mirë. Edhe unë kam kënaqësi që të komunikojmë së bashku. Më thuaj. Atë po dola me fol për menaxhimin e kësaj situatë, mas tërmetit.
Analiza thella e gjate, kupton, por manshun në ata më kryesore, unë do të kisha veçuar që nuk është menaxhuar as pak mirë nga qeveria kjo situatë. Po? Kjo qeveri, kjo kryeministër janë interesuar shumë për fasadën, si për çdo gjë. Sepse do të marrim pysh momentet e para edhe më vonë shteti kredi pa përgatitur. Një kohë që isha dhënë një paralajmërim për presidentit. Po? Unë nuk them që presidenti është orakulli si quhet, e kupton? Por atë paralajmërim të presidentit unë e marr si tërheqje vëmendje se në qeverisë strukturave të saj për me kanë përgatitur, se na pa me realisht që zero asnjë nuk pa shteti jonë. Po? Asnjë lloj makinerie, asnjë lloj mjete speciale për me identifikuar se ku në rënoja ku janë njerëzit janë zanë për rënoja. Shiko, atëre të drejtoj edhe pyetjen tjetër. Domethënë e ke mendimin, ke besimin apo edhe ke shpresën që kjo situatë domethënë do të kalojë dhe mbas disa muajsh do të jetë bërë më mirë e mundshme për gjithë banorët e prekur. Pra, e ke këtë besim përveç pyetjes ditës sotme? Shiko, unë kam atë besimin të hujt, prandaj sidomos të popullit turk. Po? Dhe Deta me vunë duke një gjanë, bile që to telefonusët, bile atë ju vetë, se përshon nuk e di a dini. Ma thuaj. Në kohën nuk e kujtoj mirë vitin, ndoshta në atë 4 shi diçka Shqipnia ka aderu në konferencën islamike. Ishte në pushtet PD-ja, Sali Berisha ishte president, diku në atë 4, që vit tamam s'po kujtoj. Dhe në kohën kur sot e dirama, se më hanë shkone shtërim dorën, jo në atë kutimin e keq, nuk e thonë të ndajtën, se duhet kërkumin gjitha, por në atë kohë, nga partia socialiste, PD-ja dhe Sali Berisha janë linçu prej partia socialiste. Me atë pretekstin që a shqipni, ma në të thonë popullit, që PD-ja, Sali Berisha... Mirë, shiko, unë besoj që nuk është kjo aq shumë e rëndësishme tani, domethënë. Pa të shti, të da konontin e vetë, Dakor, mirë, se ne jemi një situatë jashtëzakonshme dhe unë them që kemi nevojë për ndihmë për mbështetje nga sa më shumë shtete apo partner. Lutem, edhe një argument tjetër. Lutem, alo. Po, ma thua, i fundit fare, se s'kemi më kohë. Atëherë, me që s'kena më ku, më duk interesante i propozimi ju i dje, që në rase qeveria je pensionista dhe shpërblim, a mund t'ja ktheni prapë qeverismi përdorë për tërmetin. Për tërmetin, për të prejën nga tërmetin, po. Edhe sa më detin aty si mu duke, andim, një duke si disa 3 në kohën e partisë punës në 67-ën, kura hek feja, që luan qeveria, i futi në atë kohën vërhoxha 2-3 djemë 3 në asë nuk e din, për ta kalzej, në Durrës, në ndërë në organizatë rinis, mu qu rinia me propozu që dëna me hek fejnë edhe masamena e përkrahit tonë populli në tojnë, gjithmonë. Okej. Mirë, dakord se nuk kemi më kohë të përshëndes, do ta mbyll me një koment në Facebook. Gëzim Ahmeti komenton: situata pas tërmetit po shfrytëzohet maksimum nga qeveria, thot, pra po punon mirë sepse nuk ishte lehtë të menaxhosh një situatë të tillë. Okej, sot ju pyetëm pra, a është menaxhuar si duhet situata pas tërmetit e 26 nëntorit? Në rreth 750 vota që janë dhënë këto momente në sondazh, pra në faqen zyrtare të Report Televizion në Facebook, 58% thonë që po, që situata është menaxhuar si duhet, 42% thonë që jo. Vionit votoni deri nesër mëngjes do të jetë i hapur kjo pyetje ose le të themi ky sondazh derisa të hedhim le të themi temën e ditës së nesërme.